Origjina e gjuhëve kreole. Gjuhët kreole kanë lindur nga një përzierje gjuhësh të ndryshme, sot fliten në vende të ndryshme të globit. Ato janë krijuar në shekullin e 17 nga skllëvërit e plantacioneve. Këta, që vinin nga vende të ndryshme të Afrikës, u gjendën në pamundësi për, për të komunikuar ndërmjet tyre, por më tepër se edhe pronarët e plantacioneve i ndalonin të flisnin në gjuhën e tyre amtare për të evituar gjithë dhëtë loj rebelimi. Sklaverit tentuan të asimilonin gjuhën e kolonizatorve, anglishten, franqishtën dhe gjuhën të cilat ata e njinin shumë pak. Për këtë, ata adoptuan fjalët të fjalorit i vuna tyre ndryshime në kuptim dhe në shqiptim, por ruajtë në të njëtën ko bazën gramatikore të gjuhëve të tyre të originës, gjuhët kreole, u shfaqen dhe u bën gjuh më vete dhe u transmituan brez pas brezi. Për një frances është e vështirë të kuptojnë një gjuh kreole edhe pse ka në bazën e saj frëngjishten.